Ditën e djeshme në televizionin Sot Shtat u ngrit një shqetësim nga banorët e fshatit Mëmëlisht lidhur me ujin e pishëm. Prej ditësh në çezmat e tyre rrjedh uji ndotur me përmbajtje të lartë bakteriale i dëmshëm për shëndetin. Por ndonse ky problem ka nisur prej gati një jave, që kur nisën edhe ditët me shi, banorëve ende nuk u është dhënë një zgjidhje. Madje as në depon e re të ujit nuk është marrë asnjë mas. Lidhur me këtë shqetësim, televizioni Sot Shtat ka kontaktuar me nënkryetarin e bashkisë, njëkohësisht edhe drejtori i ujësjelljes kanalizime Pogradec, Joan Sterio, prej të cilit nuk ka asnjë përgjigje lidhur me masat që do të merren për t'i dhënë zgjidhje situatës. Banorët e fshatit Mëmëlisht aktualisht furnizohen me ujë të pishëm nga puset ose burimet pranë fshatit.